shkruan Artur Ajazi. Zjarri i qëllimshëm tek sarajet e Tiranës ndoshta do të ishte rasti më i mirë për opozitën e vjetruar të niste sulmet idioteske ndaj qeverisë me kërkesën autorët para ligjit. Korit të deputetëve Femra dhe hetuesve të Shqupit ju bashkua edhe kryetari në detyrë i shtetit Ilir Meta. Edhe ai u deklarua se inkurajoi SPAK të nisë hetimet e menjëhershme për zjarrin tek sarajet e Tiranës dhe autorët të dalin para ligjit. Nuk e kuptoi ç'lidhje ka Partia Demokratike dhe Ilir Meta me sarajet e Tiranës. Çmerakosje kanë ata për qëllimet e mbrapshta të atyre që i vun zjarrin sarajeve të Tiranës. Ata në fakt kanë hallin e tyre. Duke u marrë me sarajet e Tiranës, nuk merren me sarajet e tyre, me pronat e tyre, me pasuritë e tyre të panumërta, me miliona eurot e tyre në bankat e vendit dhe ato europiane. Sarajet e Tiranës janë se bepi për të humbur vëmendjen nga zjarri në malin e Tomorrit, të Korabit, të Tërbunit, nga zjarret e panumërta të çdo qarku që u ndezën papritur si me telekomand. Sarajet e Tiranës dhe mbrojtja që atyre u bëjnë Partia Demokratike përmes Albana Vokshit apo edhe Ilir Meta në pozicionin e kryetarit të shtetit në detyrë, janë gjethja e fikut që opozita e vjetërsuar dhe arnuar përpiqet i bëjë alarmit të vet. Ata e kanë me Edi Ramën, por në fakt duhet ta kishin me Sali Berishën. Ilir Meta e kanë në fakt me Lulzim Bashën, por përpiqet të dalë si mbrojtës i sarajeve të Tiranës dhe maleve të gryera nga mermeri që u ndezën flak nga dorë kriminale. Shqiptarët e din mirë se sarajet e vërteta janë në tapit e pronave të panumërta që kanë drejtuesit e opozitës, në pasuritë marramendse që ka Ilir Meta dhe pamundësinë për të justifikuar ato. Burimi i pronave dhe sarajeve të kupolës pushtetndjellëse të opozitës së vjetër janë zhvatja e pasurive dhe parave të taksapaguesve shqiptar. SPAK-u në të vërtetë duhet t'ia nisë nga ata që erdhën në Tiranë me valixhe druri dhe sot kanë një tabor me roje dhe shërbëtor, që kanë sot një pasuri sheikësh që mund të bëjë Shqipërinë nga e para, ndryshe nuk ka bërë asgjë. Sarajet e vërteta janë ato që nuk duken, janë ato që janë fshehur përmes emrash të rrem mes tyre dhe drejtues mediash, por që në fakt u përkasin ish pushtetarëve, disa prej të cilëve presin me ankth lajmin e zi nga dash për të shpallur pas Berishës non grata në SBA. Askush nuk foli për zjarret që mbuluan qytetet dhe fshatrat tona, për aktet heroike të zjarfikësve dhe ushtrisë, për punën e madhe të helikopterëve të Ministrisë së Mbrojtjes dhe atyre të ardhur nga 2-3 vende të Bashkimit Evropian në shuarjen e tyre. Askush nuk u deklarua kundër elementëve kriminal të arrestuar nga policia e shtetit për akuzën e zjarrvënies së qëllimshme, por të gjithë të korruptuarit dhe hajdutët e djeshëm u morën me qeverinë Rama dhe mungesën e masave ndaj situatës, njerëz që nuk kanë bërë kur një lek punë në jetën e tyre, por që sot kanë miliona euro pasuri, njerëz që kanë 30 vjet që zhvasin dhe mashtrojnë individ dhe institucione, gjejnë rastin dhe kanë kurajon t'i sulen qeverisë dhe kryeministrit Rama, duke nxjerr zbuluar formimin e tyre idiotesk thjesht për t'i shërbyer kryetarit apo pagadhënësit. Natyrshëm lind pyetja, si nuk bie kur zjarri tek sarajet e pashallarëve të opozitës, tek vilat dhe pallatet e tyre, tek fermat dhe resortet e tyre, por bie pikërisht tek pasuria e shqiptarëve dhe shtetit, si të ishte mall belik. Sa për merakun e Ilir Metës, lidhur me nisjen e hetimeve nga SPAK-u për sarajet e Tiranës, mendoj se frika dhe ankthi, si dhe gjumi me ëndra të frikshme muajt e fundit, kanë ndryshuar thellësisht perceptimin mendor të atij njeriu mbi funksionimin e organeve të reja të drejtësisë. Kjo për faktin, sepse SPAK-u, zoti Meta, u krijua të merret me balenat e pushtetit, mos e harro kur këtë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.